Faleminderit, zoti kryetar. Sparin me sa jemi informuar, ky ligj i shërbimit për mbarimin gjyqësor është pjesë e paketës së ligjeve të reformës në drejtësi dhe i kthyer nga presidenti, nuk desha të hyj fare në ato. Çfarë bën sot presidenti që u zgjodh para 2 vjetësh nga ju? Pse i kthen? Çfarë argumenti ligjor gjen dhe ku nuk i piqet interesi i të zgjedhurit tuaj me ju që jeni sot në këtë sallë. Shoh shpesh në foltore në kuvendit, por edhe në daljet publike të pjesës mazhorancës që reformën drejtësi e përdor si kal beteje dhe tund gishtin për të trem gjithë pjesën tjetër që nuk bën pjesë në këtë rresht. Ku e gjeni këtë siguri që kjo reformë drejtësi që ka vetëm për pjesën tjetër dhe jo për ju? Keni certifikat të sigurisë absolute në drejtim të virgjërisë se jeni të ndershëm 6 vitet e qeverisjes? Apo se mendoni që me këtë listë gjysmë paçavure që nën konsensus edhe të atyre që kanë qenë në këtë krah këtej në mandatin 2013-2017, nga 194 aplikantë që aplikuan për të qenë pjesë organet vetingut, zgjodhet 27 njerëz të cilët gjatë viteve kanë patur konflikt me gjykatën dhe prokurorinë, janë të larguar nga shërbimi civil dhe nga administrata e lartë shtetërore për shkelje, janë ish prokuror të shkarkuar nga Keledeja, ish gjyqtar të shkarkuar nga Keledeja, janë juristë të ministrive që kanë qenë në procese penale, janë njerëz që jamin panallanet e rrugës Buza Lanës dhe ju i keni kaluar me konsensus për t'i patur të kapur prej veshi dhe në për korridoret e parlamentit në 4 vitet që shkoi, qarkullonin fjalë që të vëjmë njerëz sa më të përfolur tek organet e vetingut, që t'jetë i pisti gjithë procesi. Ju besoni këtyre 27 emrave që do të bëjnë drejtësinë e madhe që t'jetë në favorin tuaj dhe që ju nuk i tremni kësaj drejtësie? I keni kaluar me konsensus plot se keni dashur dhe ju. Keni pat përfaqësues në atë komision dhe ka qenë komision në bazën e paritetit. Nuk ka pas shumicë. Keni marrë njerëz aty që s'kan asnjë lidhje me gjyqësorin e prokurorinë. Dhe ata 3 të ish opozitës 2013-2017 kanë hesh si fija e barit për ata njerëz. Janë mjaftuar me 2-3 qoka individuale dhe kanë bëj trup vetingu KPK. Dhe kolegjin e posaçëm të apelimit me individ nesuna që shkarkojnë gjyqtar dhe prokuror nga ky vetingu i famshëm që e tundi me të madhe në këtë sallë dhe jashtë kësaj salle. Pse është ndërtu i shtëpi 96-ën dhe thonë ta ka bë baba peshqesh kur i jati ka vdek 93-shin dhe lajnë detyrë oficer i sigurim se tus njerëz që kanë dënuar deri në 89-ën, deri në 90-ën, gjyqtar dhe prokuror të komunizmit pse kanë shajtën verin. Kjo është drejtësia e kulluar që kërkoni ju. Hallin që keni me presidentin e Republikës, nderuar kolegë të mazhorancës, është hall i përbashkët i 5, 6, 7, 10 apo 15 individëve që shumë shpejt besoj, jo për hatrin tuaj, por për hatrat atyre që i kanë fut 2 kam në ikpuc politikës shqiptare, do t'jenë ortak dhe banor në i burgut famshëm atë Reçit, atë Peqinit, ose inshallah si Pablo Escobari, me lekë të vjedhura, ndërtojnë një burg mirë për vete, takzojnë, dhe t'jeni të bindur që të ketë një grup çunash dhe çunash nga kjo sallë këtu, nga ato që kanë qenë këtu mrapa, dhe që kanë tenderu 20 milion euro i kilometër rrugë mes Tiranës, nga ata që japin pasaportat diplomatike personave në kërkim nga Interpoli, që India i shpall për pastrim parash, ju i pajisni me target CD, nga ata që kanë dhënë 100 miliona euro koncesione për të zhitë nxerrët dhe shiringat e injeksionit. Dhe mos e tuni kishtin këtej, nga sidomos kjo pjesë që është sot këtej, as i bi menje për vetingu fare. Fare! Po të keni qef ju, i bini këtu listët e atyre. Kokër karameli s'kanë marrë këta këtej. Dhe do të shikojmë se sa keltë që do të keni, se ata që ju futën 2 kam në ikpuls që votu 120-0 vetingun, po kërkojnë sot sistemi zgjedhor. Po kërkojnë reformën në sistemi zgjedhor. Po kërkojnë
të prishin, sepse në është ta mas 11 vjetësh e marrën vesh, atë marrëveshje të pjesë që të botë në prill 2008-ës, ky që është këtu, me atë që ishte këtu, për hatër të çndrurit veten e tyre si pronartë i 140 karrikët kuvendit. Ta shikojmë sa seriozisht e keni. Për çdo konsensus që do të kërkoni nga ky krah do ta kurrëzojmë me atë reformë. Edhe këtë luftën që keni me një tjetrin, personalisht, por besoj që pjesës dërmuese të tyre këtej, absolutisht nuk na bime në fare se dy palë komunistë luftojnë një tjetrin. Keni qenë 42 me Kemal Stafën, që keni vrakin e pre 7 vjet një tjetrin. Por ne do ta kurrëzojmë çdo votim me ndryshimin e asaj qelbi që solli plaga e prillit 2008-ës. Që ata që të vinë në këtë sallë, pasi të bën, kurdo që të bën zgjedhjet, po keni qefi banim 30 me 13 tetor. Biles mirë do ishte 16 tetor e diel që të kënaqet i bëjë ditëlindjen e liderit, por jo me këtë ligj. Jo me këtë ligj. Jo me 18 taulant, se është ai pasardhësi 16-s është me 18. Ai që krijoi këtë lloj qelbi dhe amalgami politik në 29 vjet postkomunizëm ka me 18 ai. Ai që i mand gjysë të trellur gjithë pjesën e elitën e dimarrëse politike të vendit prej 29 vitesh. Ai që nuk lat hapen doset e sigurimit taulant. Ai që u ka detyruar që të keni 530 oficer policie, ish oficer sigurimit taulant. Ai që ju thot mos i hiqni 74 oficerë të shërbimit informativ. Ti janë aty sigurim sa. Ai që nuk ju lën të nxjerrni dosjen e spionit Sheshi te Genta Sala. Se bëhni pis po u hap ajo lloj çorbe. Bëhni pis gjithë. Pa për mua dhe për këtë, hajtë i hapim kjo sot. Po ju s'doni. Ndaj do ta kurrëzojmë votën tonë edhe për ligjet e reformës drejtësi, edhe për të shpallë shokun Mehmet Armik, e për t'ia vënë prangat atje ke salla Komitetit Qendror, vetëm me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ta ndryshojmë sistemin zgjedhor, ta ndryshojmë këtë kushtetutë formale dhe super të pisë të prillit 2008-ës, që pasanet i drejtohemi sovranit kur do që të vinë ato kushtet, i vetëmi vend që bëjmë ligje dhe kërkojmë të ulmin tavolin për marrëveshje. Jo marrëveshjet bëhen para se të vish në këtë sallë. Kur marrëveshjet kthehen në ligj, nuk e pse bën marrëveshje tjera, mos janë marrëveshje ata. 29 vjet që bëjmë ligje këtu dhe kërkojmë marrëveshje vetëm për pazare, për të ndarë me një tjetrin apo për të mbrojtur një tjetrin. Nga pisliku që kemi bërë me taksat e qytetarëve shqiptar në këtë vend. Ndaj nga presidenti, ish presidenti, kryeministri, ish kryeministri, ministrat që janë këtu, ata që janë ulë atje, ata që kanë qenë ulë këtu, nëse meritojnë nga kjo drejtësi e atyre ustallarëve për matona që hanit, për të shkuar në burg drejtit, rrugë e marrë qoftë, për në një që do ta njohim individualisht, mund të shkojmë të çojmë në paqet duhani, haramin në këtë botë se ka gëzuar askush, nuk besoj që do ta gëzojnë këta. As çunat që ishin, as çunasit që keni ju këtu. Ju faleminderit. Fjala për zotin Ral Gjoni. Faleminderit, zoti kryetar. Ju diskutoni sot për shërbimin për barimor gjyqësor privat dhe për rrëzimin e dekretit presidentit. Ndërkohë, ne duhet diskutonim sot për rrëzimin e këtij sistemit korruptuar politik që ka kapur peng jetën e të gjithë shqiptarëve, të ardhmen e fëmijëve tanë dhe komplet jetën politike të shtetit shqiptar, i cili në gjykimin tim sot ka rënë. Ka rënë, është rrëzuar. Ju sot dilni dhe bëni sikur jeni autoritet moral për të mbrojtur reformën drejtësi. Kjo është një tallje, jo vetëm me ne këtu si opozit, por është një tallje me të gjithë qytetarët shqiptar që kanë shpresë që me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian reforma në drejtësi të bëhet. Juve çfarë bëni? Hapni sherrë me presidentin dhe rrëzoni dekretet e tij duke bërë sikur jeni të virgjër. Çmenduri. Kjo është çmenduri. Kjo është tamam tallje me inteligjencën minimale të qytetarit shqiptar. Juve do bëni drejtësi.
Kjo është për të qeshur edhe për të qarë në të njëjtën kohë. Tani, sot ka ditëlindjen komandanti juaj. Ju uroj ditëlindjen kryeministrit. Se unë s'ja di kryetarit, nuk jam si ju. Unë nuk jam WhatsAppist, s'jam WhatsAppist si juve. S'kam qenë ndonjëherë. Ta gëzoj ditëlindjen. Sa të gëzuar që janë për ditëlindjen e komandantit. Shi sa të gëzuar që janë. Doja nga ana njerëzore t'ju uroja ditëlindjen kryeministrit të Shqipërisë. Gëzoni. Dhe ti kujtoj kryeministrit një nga këngët e mia të preferuara të fëmirisë, Globi rrotullohet, dhuratë për ditëlindje. Problemi është se unë dua t'i ndroj fjalët e kësaj këngë sot dhe të them krevati rrotullohet, ose ata të tre rrotullohen krevat. Ju rrotulloheni bashkarisht në krevat dhe doni të na përfshinin neve në lojrat tuaja të krevatit, në kurrizë të shqiptarëve. Juve keni njerëz të korruptuar mes grupit tuaj parlamentar dhe flisni për reformë në drejtësi. Juve ju kanë dalë përgjime me emra dhe flisni për drejtësi. Në këtë kontekst, më lejoni që të shpreh mbështetjen time të plotë si antar i Komisionit për Reformën Zgjedhore, ndaj kërkesës së deputetit Alban Zeneli në emër të grupit Demokrat javës së kaluar për shkarkimin e zotit Damian Gjiknuri nga bashkëkryetar i këtij komisioni. Nuk futem në fajsin e ndonjë deputeti. Me këtë le të merret drejtësia dhe institucionet përkatëse. Por moralisht nuk shkon, ndërkohë që ne si opozitë e bashkuar në këtë temë, për sa i përket sistemit të ri zgjedhor, nuk shkon moralisht që bashkëkryetari i këtij komisioni të jetë një person emri i cilit është lakuar në përpërgjime dhe përflitet për ndërhyrje në të drejtën e zgjedhësve për të votuar të lirë dhe të barabartë. Në këtë kthimin që i keni bërë ju dekretit, në fund e ka shqyrtuar Komisioni i Ligjeve, kryetari Ulsi Manja. Ulsi ndjes, por edhe emri yt është lakuar në përgjime. Nuk paragjykoj, por moralisht ju si grup duhet mbani përgjegjësi dhe të kërkoni llogari nga të gjitha emra të cilëve u ka dalë emri në përgjimet e fundit. Është e turpshme që ne sot të flasim për reformë drejtësi dhe të shpresojmë për reformë elektorale, ndërkohë që njerëzit kryesor, kryetari i Komisionit Ligjeve, bashkëkryetari i Komisionit për Reformën Elektorale, t'i lakohet emri për blerje votash. Të përflitet, unë nuk gjykoj, takon institucioneve të gjykojnë. Reforma zgjedhore miq, sistemi i ri zgjedhor që i duhet këtij vendi për të dalë nga kjo krizë, është i vetmi kusht që ne ju kemi vënë si opozitar të pastër, të pa blerë, të pa përlyer, për të ecur përpara me agjendën e reformave që kërkon integrimi evropian i Shqipërisë. Por çfarë ndodh? Ju hapni sherrë me presidentin, por asnjë fjalë për sistemin zgjedhor, asnjë fjalë, asnjë deklarat në emër të grupit të paktën. Mirë, kryeministri e injoron sistemin zgjedhor. Është kërkesë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është kërkesë e Bashkimit Evropian që Shqipëria të kryejë një reformë zgjedhore, jo vetëm në linjë me rekomandimet e OSBE-Odirit, por edhe në linjë me vullnetin e kësaj opozite legjitime këtu në parlament për të reformuar një herë mirë sistemin zgjedhor të kalbur dhe të korruptuar, i cili vetëm korrupton votat e shqiptarëve dhe korrupton vullnetin e zgjedhësve shqiptar për përfaqësimin që atyre ju duhet këtu në këtë parlament. Kam edhe një fjalë për ata ambasador, jo në linjë me opozitën rrugore apo me presidentin, po kam edhe një fjalë për ata ambasador që sot ndoshta pa e kuptuar mirë ç'po ndodh, bëjnë thirrje për dialog. Shqipërisë të nderuar shqiptar, qytetar, nuk i duhet asnjë dialog, sepse dialog do të thotë rrotullim treshe në krevat. Nuk ka më vend për dialog. Dialogu mbaroi. Zgjedhjet lokale u kryen, janë njohur edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
Ata qytetarë që donin të votonin, shkuan votuan, ata që nuk donin të votonin, nuk e ushtruan të drejtën e tyre për të votuar, zgjedhjet u kryen, ashtu siç u kryen. Nuk janë më të mirat, dakord. Nuk ishte mundësi zgjedhje, dakord. Unë personalisht nuk votova, sepse nuk isha mundësi zgjedhje, sepse nuk dëgjova asnjë alternativë të besueshme për qytetin tim, por i mbështeta zgjedhjet. Çfarë po bëni juve tani? Juve tani po filloni dhe po jepni sinjale për dialog. Çfarë na duhet dialogu me ata që bojkotuan institucionet? Çfarë na duhet dialogu me ata që bojkotuan parlamentin? Ç'na duhet dialogu me ata që kanë injoruar reformën elektorale për kaq vite me radhë pa dhënë asnjë alternativë, asnjë iniciativë ligjore këtu në parlament? Të nderuar deputet, unë mendoj që ka ardhur koha që edhe juve të bëni serioz dhe kam thirrje të sinqert nga zemra për deputetët e grupit socialist. Ju lutem, mbushjani mendjen kryeministrit tuaj me që ka edhe ditëlindjen, se për momentin dhuratat e vetme që merr ai ka vetëm nga Lul Basha. Të gjitha ja dha. Ekzekutivin ja dha, parlamentin ja dha, dhe i dha 61 bashki falas, plus gjithë këshillat bashkiak. Nuk njoh në eksperiencën time, në një histori të ngjashme në botë, ku në një pseudodemokraci, opozitat ja japin tavolin të gjitha format e pushtetit kryeministrit. Ja dhan dhurat për ditëlindje. Por tani çfarë bëjnë? Bëjnë thirrje për rrotullim. Dhe bëjnë thirrje për dialog. Të nderuar koleg, i nderuar zoti Balla, ne jemi këtu, e kam thënë disa herë në këtë seancë, ne jemi këtu të mbështesim thirrjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, thirrjen e Bashkimit Evropian dhe vullnetin dhe dëshirën e shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar për të filluar procesin e reformimit të sistemit zgjedhor në Shqipëri. Është nyja kyçe e daljes nga kriza. Nuk na duhet më asnjë lloj dialogu. Dialogu ndodh vetëm këtu në parlament, në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Hajde bëhemi serioz, hajde ndryshojmë kompozimin e atij komisioni dhe hajde ulemi ta kryejmë këtë reformë sa më shpejt që të jetë mundur dhe pastaj mund t'i bëjmë të gjitha zgjedhjet bashkarisht vitin që vjen, kur doni juve. Pa ama t'i bëjmë me një sistem të ri elektoral, jo me këtë sistem. Nuk mund të ketë zgjedhje më me këtë lloj sistemi të kalbur elektoral. Kjo është thirrja ime e sinqertë për ju sot. Ky është kushtëzimi im me çdo votim në këtë parlament. Ky është kushtëzimi im me pjesëmarrjen time aktive në këtë parlament. Dhe besoj që shpreh dhe vullnetin e shumicës dërmuese të kolegëve opozitar këtu në parlament. Ne jemi këtu, hajde ulemi, hajde ta bëjmë, hajde ndryshojmë sistemin dhe hajde të përgjigjemi dëshirës dhe vullnetit dhe kërkesës që kanë shumica e qytetarëve shqiptar që të kenë shpresë për të jetuar në këtë vend dhe për të rritur fëmijët e tyre në këtë vend. Selam kokrën e namit para botës dhe para vetes tonë. Jemi bërë republik bananesh dhe kastravecash. Hajde ndrojmë. Faleminderit. Zoti Gjiknuri, replik. Përgatitja të Kora Blita.